Dua Stitchin time. Do t'ju them nga një fjalë dhe me atë fjalë ju duhet të më thoni një këngë. Fjala e parë është trëndafil. E bukur si trëndafil më je, gjitha ti mi ke, të të ma dëshirën dhe një herë. Një pikë për Stitchin. Tani shohim tjetrën. Fjala tjetër është pushime. E Ylli Limanit, këtë shkoj në këtë behar, në Imar apo në Jal. Dy pikë për Stitchin. Fjala tjetër është avion. Sami Kam e këndon Aeroplani Sa vjetër të goj. A, ta mori baba gjyshi kësaj here. Foto? Fotografia, hajt më e blerë ose, ose dhe e kam në meni, po se kam të shik. Një këngë Tironë është tani urgjent, më respektoni dhe mu. Lule buka ka Tirona, edhe një rrugët të me, e mu e mira e buka. Sfidën e fitoi Stitchi, kishte shumë vesh. Kishte shumë vesh muzikor, urdhëro, këto janë 30 euro për ty, edhe 30 GB nga Super Simi. Gëzuar festat, shumë faleminderit që morët pjesë në këtë sfidë. Sharing, sharing is caring, bravo Stitchi, bravo. Po ty të erdhi në mendje ndonjë këngë tjetër me këto fjalë?